duket ka rënë qetësi se lia e Partisë Demokratike pasi ka përfunduar takimi me zotit Basha dhe aleatëve. Çfarë ka qenë në fokus të këtij takimi? Si bora, ashtu si që kemi theksuar edhe në edicionet e më parashme, këtë do tjetë një takim periodik që kryetari Partisë Demokratike Lulzim Basha do të zhvilloj me alatët e ti në mënyrë të përjavshme, edhe gjatë mbledhjes së ditës së sot me njësoj si në mbledhjet e zhvilluara disa ditë më parë. Çështja kryesore e cila ka qenë në fokus të mbledhjes është qasja që opozita shqiptare do të ketë në raport me qytetarët dhe me bizneset të cilat janë dëmtuar për shkak të pandemisë së COVID-19. Opozita ka marrë një vendim që të zbres në teren për të qenë pranë grupeve të interesit, si që janë bizneset, cilat kanë shfaqur, le të themi, pretendimet ndryshme, si sa i takon subvencioneve që kanë pasur nga qeveria, pagës luftës, apo edhe lehtësirave të tjera, por edhe sa i takon qytetarve, cilat kanë dalë, le të themi, me një borxh apo me një mungesë ekonomike në fund të COVID-19, ndërkohë që opozita do të jetë pranë qytetarëve, do të zbres në terren, duke ju referuar deklaratës publike që zonja Kryemadhi tha më njëherë pas mbledhjes, opozita do të hartojë një platformë, të cilën do t'ia paraqesë qytetarëve si një platformë për daljen nga kriza, të cilën ata ja atribuojnë qeverisë dhe mënyrës se si ajo e menaxhoi këtë krizë. Ndërkohë sa i takon zhvillimit të cilën lidhet me tryezën politike të reformës zgjedhore që do të zhvillohet mëngjesin e nesër, opozita të paktën nga komunikimet që un kanë pasur me aktor të opozitës, të cilët kanë qenë pjesë e mbledhjes, nuk do të paraqes një propozim konkret sa i takon çështjeve të ndryshimit të sistemit zgjedhor. Është një çështje e cila sipas përfaqësuesve të opozitës kërkon ndryshime kushtetuese dhe për aq kohë sa palët e dakordsuar dhe palët cilat janë pjesë e kësaj tryeze nuk janë të gatshme për të ndërmarrë ndryshime kushtetuese, por vetëm rregullime teknike të kodit zgjedhor, për aq kohë sa do të jetë kështu, edhe opozita nuk do të ketë një propozim të saj në konkret sa i takon çështjes së sistemit zgjedhor, ndërkohë që opozita parlamentare ka paraqitur dhe do të diskutohen përgjatë mëngjesit të nesër 5 drafte për mënyrën e ndryshimit sistemit zgjedhor. Në këtë pikë, majoranca dhe opozita jashtë parlamentare duket se janë të dyja të dakordsuara sa i takon ndryshimeve kushtetuese, duket se në reformën që pritet të përmbyllet brenda muajit maj, nuk do të kemi ndryshime të kushtetuese dhe rrjedhimisht nuk do të ketë edhe ndryshim të sistemit zgjedhor. Por për mënyrën se si do të procedohet apo cila do të jetë vendimarrja e aktorëve politik, të cilët janë pjesë e tryezës së reformës politike, do duhet të presim mëngjesin e nesër ku është edhe mbledhja e radhës e tryezës politike të reformës zgjedhore. Ndërkohë, Eugjen, në përfundim të mbledhjes janë prononcuar aleatët apo dhe vetë zoti Basha për gazetarët? Zoti Basha nuk ka mbajtur një qëndrim për shkak të angazhimeve që kishte më njëherë pas mbledhjes, ndërkohë që kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, zonja Kryemadhi, ka deklaruar se opozita ka gati dhe do të hartojë në fakt në bashkëpunim me qytetarët një platformë ekonomike për të gjendur pranë bizneseve, por edhe qytetarëve të cilët janë prekur nga pandemia e COVID-19. Eugjen, të faleminderit për këtë raportim për sa i përket të mbledhjes që është zhvilluar në selinë e Partisë Demokratike me kryetarin Basha dhe aleatëve, si dhe për gjitha informacionet që na dhënë lidhje me aksionin opozitar në ditët në vijim.